E tani të nderuar shikues, do të shkojmë drejt për drejt në Izrael, do të flasim me profesorin Yehuda Hamovitz, që është edhe ekspert ndërkombëtar për menaxhimin e krizave. Profesor Hamovitz will come live on RTK. Po shpresoj se do të arrit dëgjohem tek profesori Hamovitz. Professor Hamovitz, I hope you are hearing me. I'm here and I'm with you and thank you for having me. Jam këtu dhe faleminderit që më keni ftuar për intervistë. Thank you very much. First of all, I hope that you and your family are well. How is the situation in Israel at the moment? You are currently in a city near Tel Aviv. Ju jeni në Tel Aviv apo në ndonjë qytet të afërt? Unë jam në qytetin tim, 10 kilometra nga Tel Avivi, afër qendrës. Yes, are there frequent attacks? Is life developing there? Zhvillohet jeta atje. It depends. I'm living at the center of the country. Unë jetoj në qendër të vendit dhe jemi më të sigurt se sa në pjesën tjetër. Less than an hour ago, we rented the shelter. Vetëm para një ore dola deri në qendër. Damaged in a city 10 kilometers from here. Dhe dëmet në qytet janë 10 kilometra nga vendi ku jetoj unë. The issue is close to the border. Çështja është afër kufirit, 10 kilometra larg nga këtu. Yes, tomorrow marks 1 week since the Nesër bëhen një javë që nga fillimi i sulmeve terroriste të Hamasit. Si i shehni zhvillimet në ditët në vijim? Para se gjithë është vetëm një sqarim të shkurtër, ajo që ka ndodhur të shtunën e kaluar, në orën e mëngjesit, 22 bomba kanë shpërthyer në kufirin ton me gazën dhe kjo ka qenë një sulm shumë planifikuar shumë mirë afër kufirit. Brenda një dite 1200 persona, fëmijë, gra shtatzën, gra të moshuar, tërë familjet, dhe i kanë zënë mbi 100 të tjerë të cilët i kanë marrë peng, burra, gra të moshuar në Gaza. Dhe ajo që ka ndodhur atje, dhe unë do të ndaj me ju, që fëmijët nuk janë fajtor për asgjë që ka ndodhur. Ka pasur një kohë kur Izraeli i ka sulmuar dhe ka djegur gjithashtu, por ne nuk e dim. Së dyti, vetëm sa për të kuptuar, gratë shtatzana ka pasur atje gjithashtu, gratë shtatzana ua kanë prerë barkun dhe ua kanë nxjerrë fëmijën nga barku. Më thonë afër nënës kanë ndekur edhe nëna edhe foshnja. Ishte një sulm, ishte një sulm terrorist. Kjo është ajo që ka ndodhur. Disa orë më vonë, armata ndërhyri dhe është hakmarrë gjithashtu. Ndjenja e parë që fitoni është se vdekja e 1300 njerëzve që vdeqën vetëm për një ditë. 200 të tjerë janë vrarë në vend. Ka pasur një festival të muzikës
young dhe 200 të rinj janë vrarë atje, while hiding. gjersa ishin duke u argatuar, të mos themi për të tjerët. So this is what happened. Mirë, po kjo është ajo që ka ndodhur. And from that starts, Dhe prej asaj kohe kanë filluar bombardimet. because you have to understand, Duhet të kuptoni gjithashtu, and this is why America and the other kjo është arsyeja pse Amerika dhe vendet e tjera po na ndihmojnë. simple, let's say, a terrorist attack. Nuk është sulm i thjesht terrorist. All Është një sulm i organizuar. human beings don't behave Qenjet njerëzore behave nuk sillen në mënyrën siç sillen ata karshi fëmijëve. over there. We Atje. know wars, and wars is army against army. Dhe e dim që armata ka filluar edhe operacionin ushtarak. On a terrorist organization. Dhe kjo ka të bëjë me një organizatë terroriste. Court in Hague. Ne ata nuk janë një vend i mirëfillt. So we retaliate, and one of the Ne jemi hakmarr retaliation dhe një prej hapave të parë të hakmarrjes është bombardimi ose granatimi i Gazës. we are a country and we have a Por ne jemi shtet dhe kemi përgjegjësi dhe po u themi njerëzve të largohen nga ndërtesat 4 days of bombing gjatë tërë ditës së bombardimit të Gazës. civilian Numri i civilëve të vdekur dead is 1,200 by the. është 1200. This is less than what they. Kjo është më pak se që ata kanë bërë të shtunën e kaluar. Vetëm një propozim. So this is, and now we are facing Tani po përballemi our northern border. me kufirin ton verior. That the Hezbollah Shpres- in Lebanon, Shpresojmë që në Liban nuk do të filloj lufta, not to say the threat from të, Iran, të mos themi që kemi edhe kërcënim nga Irani, leading all that, not to say Të mos- groups in Syria, të mos themi që kemi grupe në Siri. because the Hamas is also Hamasi është shumë i fortë në Siri in the West Bank. dhe atje ka edhe qerdhët e veta. So this is the situation. Kjo është situata. Profesor Hamovitz, Profesor what do you Hamovitz, see profesor as the Hamovitz, main reasons çka for the shihni si hundreds arsyet of kryesore years of për conflict between Israel për and këtë luftë qindra Palestine? vjeçare ndërmjet It is a war for Palestinës dhe territories, Izraelit? religious A është war, luftë or për something territore, luftë fetare apo diçka tjetër? It's I would like to there is Hamas Është Hamasi here. ide. So and what did Hamas did? Dhe ajo që bëri Hamasi e mori Kuranin e shenjtë No, që e dim to and looked for the specific places dhe shikon të vende specifike they can interpret as if ku mund ta interpretojnë Jews around the world. siç dëshirojnë anëmban botës. It's not territories because Dhe kjo nuk është një kauz terroriste. Gaza, there's not one Jew in our Në Gaza nuk ka një zero. 2005 Në 2005 went out of Gaza, ne dolëm nga Gaza, took down all the plotësisht settlement that we had in Gaza. i morëm të gjitha armatimet që kishim nga Gaza Palestinian Authority. dhe u dham Hamas killed pushtetin autoriteteve palestineze. Palestinian Authority. Palestinezët e morën kontrollin në Gaza Took over Gaza. dhe ata e morën për Gazën dhe që nga ajo kohë They don't care about the citizens, 2 million ata nuk brengosen fare për ata 2 milion qytetarë që janë atje, They need to care about sepse ata education, duhet të kujdesen për edukimin, për ujin, rrymën elektrike, ushqimin. This is not something that they are doing. Kjo nuk është diçka që ata janë duke bërë. States and the European Union Siç bëjnë shtetet e tjera dhe Bashkimi Evropian dhe shtetet e tjera. of dollars there that were not used to build
university. Ne ato nuk jemi të mësuar të ndërtojmë universitete, shkolla apo spitale. To build a city of tunnels Ata dëshironin të ndërtonin një qytet tunelesh që do të ndihmonte attack Israel. ta sulmonte Izraelin. Instead of taking care for the economy, Në vend të brengosjes për çështje ekonomike, children and making them ata i trajnojnë fëmijët dhe i bëjnë ushtar. the terrible scenes from they took Ata kanë parë skena të tmerrshme clip that they are showing. dhe udhëtimin që ua tregojnë fëmijëve të tjerë apo rrugën në për të cilën i mësojnë është që t'ua ndalojnë atyre. So this is so you cannot judge it Nuk mund ta gjykoni a way of territories. në mënyrë të territoreve, në asnjë mënyrë, Even not in a religions. e as në një mënyrë fetare ose religjioze. Doing and what they did Ajo që kanë bërë dhe ajo që janë duke bërë being Muslim. nuk është vepër e muslimanëve, nuk është sipas Kuranit. Is using and misinterpreting Ata po përdorin çdo gjë violating dhe po i shkelin the Holy Quran. Kuranin e shenjtë. You cannot judge it not as territory. Nuk mund ta gjykoni jo si territor, Territories you can solve. sepse territoret mund të zgjidhen, You cannot tell it's a religious war. nuk është luftë fetare. No problem. They don't have a problem to Ata practice nuk kanë problem për ta ushtruar ose praktikuar fenë e tyre islamin. different way of thinking. Kjo është një mënyrë tjetër e të menduarit, një mënyrë terroriste e të menduarit. What does Iran say? Çfarë tha Irani? Level Israel and Sulmojeni Izraelin America and Europe. edhe ju shpresoni se do të fitoni. Did to Iran. Çfarë i bët SBA-ja Iranit? Vetëm një gjë. Progress, investing in education, Ata investuan në arsimim ose edukim, in well-being of their citizens. në mirëqenien e qytetarëve të tyre. This is what the Western humane world is doing. Kjo është ajo çfarë bën bota moderne perëndimore. To take us back. Sepse po të kthehemi prapa në konflikt, So we cannot judge it and to say nuk mund të gjykojmë edhe të themi që është një luftë për territore. So, Professor, this Profesor, is a war because of the Kjo është një terrorists luftë of Hamas. për shkak të terroristëve të Hamasit. sorry again the question. Më falni edhe një herë pyetje nëse mund ta So përsëritni. this is a war Kjo because është of një the luftë terrorists of Hamas. Për shkak të terroristëve të Hamasit. Hamas, but it's Hamas. Është Hamasi, por Hamas itself could not plan por and organize ai nuk mund të planifikonte dhe organizonte këtë i vetëm. and finance Dhe Iran. është i ndihmuar dhe i financuar nga Irani. Iran is running for an atomic bomb. Irani po drejton edhe një bombë atomike, po përgatit bombë atomike, It's a threat to Europe që është një kërcënim për Evropën, and all other to Russia. për Rusin dhe të gjithë të tjerët, për Arabinë Saudite, And so we have in the middle of Asia, kështu që ne jemi në mes të Azis sending its wings all around the Middle East, but not only. dhe ka era në tërë linjën e mesme dhe jo vetëm këtu, Modern world. është një luftë bashkohore And so Kosovo is threatened also Kosova gjithashtu është e kërcënuar, of Europe. që është në qendër ose zemër të Evropës.
Yes, so the conflict with Palestine is very Konflikti old. me There have Palestinën been është shumë several i attempts, vjetër. Ka pasur to disa find a sulme për të solution, gjetur in the past, zgjidhje but, në të kaluarën. none of them has Por asnjë prej produced a tyre solution. nuk ka Is it rezultuar likely me that ndonjë the solution zgjidhje. will be found and the conflict A will është end? e mundur që të gjendet ndonjë zgjidhje dhe konflikti të përfundojë? First of all, Para së gjithash, to understand that duhet të kuptoni se conflict started before there was Israel. në to strategjia ka qenë e Izraelit Yes, more than 100 years ago, më tepër se 100 vjet më parë, a city where many Jews lived. një qytet ku shumë hebrej janë larguar, The citizens of the Arab citizen of the world, qytetet arab të këndej murit people, just like that, slaughtering them. ishin vetëm ashtu dhe ata preheshin. And this was established only in 1948. Dhe kjo ishte themeluar vetëm në vitin 1948. And do you know what was our retaliation? Dhe e dini cila ishte hakmarrja jonë? The Hebrew University in Jerusalem. Hapja e universitetit në Jerusalem. One is of the 70 highest. Një prej institucioneve më të larta që nga përfundimi i asaj kohe. This is the way. Kjo është mënyra pra. This is, and we know there was in 1947. E dim se në 1947 ka pasur marrëdhënie të mira Separated and divided. dhe Now ato u ndan nga ajo që është tani hebrejt other to the Arab population. dhe popullata tjetër arabe. In 1948 in May, Në maj të 1948-s u larguan, there was a resolution. ka pasur një rezolut dhe një traktat. You have to understand Israel is Dhe duhet të kuptoni që Izraeli është një vend i vogël. from side to side is 70 kilometers. Prej një anën në anën tjetër është vetëm 70 kilometra. So they attacked us. Ata na sulmuan për fat të keq, We won the war. ne fituam luftën. And the issue is as if Pastaj our çështja është editorial request. se ka edhe kërkesa historike këtu. So it's none of all that because Asnjëra prej tyre, sepse ne jemi shtet. we are, let's say one day Të themi, States we are all going to Europe. ne jemi një diset dhe të gjithë të shkojmë në Evropë. Jo. 9 million people are going 90 milion njerëz, to happen in Israel. Would it be a çfarë do të ndodhë në Izrael? country A do të jetë një vend with the industry, with high tech, me industritë dhe teknologjitë të larta? another Gaza? Nuk dëshirojmë të shohim një Gaza tjetër. Yes, Professor, you just mentioned Profesor, ju sapo përmendit Kosovën. Kosova gjithashtu u përball me një sulm terrorist para një jave. Ju e njihni situatën shumë mirë në Kosovë. Si e shihni këtë sulm terrorist nga Serbia brenda territorit të Kosovës? First of all, Para së gjithash, in war or in security strategy, në luftën për sigurinë strategjike, you make a risk control, risk management kemi të bëjmë me kontrollin e rrezikut dhe menaxhimin e rrezikut ose të riskut. happen, and you Ajo ka ndodhur ready for that. dhe ju jeni të gatshëm për këtë. We're ready for an attack of Jeni të gatshëm për një sulm terrorist. 1,500 Jo 1500 from towards Kosovo. prej Serbie që erdhe në Kosovë. Everything can happen, Çdo gjë mund të ndodhë. and Kosovo has to be prepared. Kosova duhet të jetë e përgatitur për më të keqen. Now, world is looking on the Israelis. Why? Dhe tani po shikohet pse Izraeli, We war populli i Izraelit, the other, do të ishte një shenjë për të tjerët, but if the terrorist attackers here por nëse terroristët na sulmojnë këtu, ne do të rezistojmë. all
dhe të gjitha grupet e tjera terroriste në Serbi, në Kongo, in other places, në vendet e tjera, do të kuptojnë rastin dhe mundësinë se ne jemi të përgatitur. this is our chance. Kjo është shansa ose gjasa jonë. So there is a need to do Ekziston be prepared. nevoja të jemi të përgatitur për çdo gjë që mund të ndodhë. And I will give you a small example. Dhe do t'ua jap një shembull të vogël. 2 months ago when I visited, 2 muaj më parë, I was in Dragash. kur e vizitova Kosovën, isha në rajonin e Dragashit, Yes, a relatively poor region. po një rajon relativisht i varfër. If we are speaking about all Kosovo, it's 95% around, right? 95% Albanians. Nëse shikojmë, Kosova është rreth 95% shqiptare And 40% Dhe- Bosnian. dhe 4% janë bosnjak apo të tjerë Tension. dhe ka tensione, Poor, because it's poor, sepse është e varfër and Bosniak are coming. dhe bosnjakët po vinë. Imagine what will happen if the rest Dhe merreni me mend se çfarë do të ndodhë po të vinin edhe të tjerët. Do të kishte edhe një Bosnjë tjetër. So there is a need Egzi- by the government Ekziston nevoja që qeveria and the civil society around the borders ta forcoj shoqërinë civile për rreth kufirit and to prepare the army dhe të përgatis ushtrinë dhe natyrisht using the European community ta përdor bashkimin evropian ose bashkësinë evropiane try to solve për të folur dhe për të përpjekur për ta zgjidhur këtë çështje, peacefully. këtë konflikt në mënyrë të qetë. And why you are emphasizing the Bosnians? Pse po e Because Kosovo cekni has problem bosnjakët, with, sepse Kosova Serbia ka probleme me because of the, Serbinë, policy of Serbia. sepse mirë po kjo është ajo që ka ndodhur. As an example, E mora vetëm si shembull. if Çka ndodh nëse nuk kujdesen për shoqërinë civile rreth kufirit. the people around the borders are the ones Qytetarët rreth kufirit janë ata që do të vuajnë më së shumti. Njerëzit afër kufirit with Serbia me Serbinë are defending Pristina. po e mbrojnë Prishtinën. The international community, Bashkësia professor, ndërkombëtare, continues to zoti keep profesor, Kosovo under sanctions vazhdon ta mbajë despite the Kosovën terrorist nën attack by presione Serbia. përkundër How sulmeve should terroriste Kosovo behave in this të Serbisë. circumstance? Si duhet Kosova të sillet në këto rrethana? As I said, Siç thash, prepare for everything. I will tell you what do t'ju them one of our prime ministers një prej kryeministrave tanë, was, she said ajo tha about that if our enemies, se nëse armiqt tanë there will be peace around here. do të dorëzojnë, lëshojnë armët, do të ketë zgjidhje paqësore. We would not be here. Por pa armë nuk do të ishim këtu. And the same is Kosovo. Dhe njëjta vlen edhe për Kosovën. To do all the things Kosova duhet t'i bëj të gjitha gjërat nations to protect, për të mbrojtur, like if the Americans siç bën Amerikanët, carriers towards here to say to Syria and që i dërguan në flotoraket në Siri dhe në Irak. European community Komuniteti evropian be aware duhet të thotë se duhet të keni kujdes me këtë. Dhe kjo për këtë nevojitet një diplomaci e re. and to invest a lot in this diplomacy. Dhe duhet të investohet shumë në këtë diplomaci Your allies, dhe duhet të bashkëpunoni me bashkëpunëtorët tuaj, me Amerikën, Izraelin, lot of friends in the European community, pastaj Bashkimin Evropian e keni një mik gjithashtu. and the second, Dhe së dyti, prepare to war. Yes, po
Profesor, Izraeli Profesor, Izraeli është vendi I fundit që e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Si I shihni bashkëpunimin ndërmjet dy vendeve tona? First of all, there is we owe, Para së gjithash, as a nation, si kombë, ne u kemi borxh shqiptarëve në Kosovë from the Second World War. nga lufta e dytë botërore. The Holocaust E dim që pas holokaustit than before. ka pasur më tepër shqiptarë që I kanë strehuar hebrejt ose izraelitët. Prandaj u kemi borxh. And we are doing our best. Dhe ne po bëjmë më të mirën që mundemi. In the visit that I was to Vizitën që isha 2 muaj më parë në Kosovë, cooperation ne themeluam një bashkëpunim in two universities, ndërmjet 2 universiteteve, university in Israel, me një universitet në Izrael në të cilin unë jap mësim. Më thonë, kjo është ajo që bëjnë vendet miqësore. cooperation, Bashkëpunimi, education, arsimi, thinking about the future. mendimi për të ardhmen. This is what countries that wants to live are doing. Kjo është ajo që bëjnë vendet të cilat duan të jetojnë në paqe. Between Bashkëpunimi Israel ndërmjet and Kosovo, Izraelit dhe Kosovës është shumë I fuqishëm. your ambassador to Israel Ambasadori juaj në Izrael është duke bërë një punë të mrekullueshme is doing wonders for the connection between us dhe ai po e bën lidhjen ndërmjet nesh. with our ambassador. Si dhe ambasadori ynë në Kosovë gjithashtu. And we are with you. Dhe ne jemi me ju. Jemi me ju me zemër. Thank you very much, Professor Faleminderit Hamovitz. shumë, profesor Hamovitz. Ishte kënaqësia juve që ju kisha mysafir në programin tonë të sotëm. Vetëm edhe një gjë, lutem. Please see that the hostage in Gaza Luteni të shihni që pengjet në Gaza speak to the world duhet I flasin botës dhe të tregojnë se çfarë kanë përjetuar. Thank you very much. Faleminderit shumë.